bien-aimée. Dès qu'on me voit, on se sent tout comme en beauté, comme charmée. Lorsque j'arrive, les femmes, elles me frôlent de leur. Mbrëmjen e djeshme, këngëtarja e njohur franceze Carla Bruni bëri bashkë personazhe të politikës, medias, artit dhe kulturës në koncertin e saj në Butrint. Në këtë vizitë të parë në vendin tonë, Carla shoqëroi nga bashkëshorti ish presidenti francez Nicolas Sarkozy. Ky i fundit ishte ulur pran kryeministrit shqiptar Edi Rama, i cili nuk nguroi të publikonte pamje nga koncerti. Teksa opozita protestonte në Tiranë kundër qeverisë, kryeministri Edi Rama publikonte video nga Butrinti. Në mesin e spektatorëve ishte bashkëshortja e kryeministrit Linda Rama bashkë me djalin Zao dhe vajzën Rea. Nuk mungoi as bashkëshortja e kryebashkiakut të Tiranës, Ajola Zoca, si dhe shumë personazhe të artit dhe kulturës. Le bonheur est à portée de main, alors on tend la main et on se retrouve fou. Tu vois, quelqu'un m'a dit que tu m'aimais encore. C'est quelqu'un qui m'a dit